Ju përshëndes të gjithve, mirë se vini në Shqipëria sot, unë jam Kostana Morava, bashkë do të shohim disa nga zhvillimet kryesore, do të anisim këtë edicion me një lajm të fundit, një zhvillim të fundit, dy deputet Partisë Demokratike kanë dhënë dorëheqjen, por arsye do të na i përcjell drejt për së drejti në një lidhje direkte kolege Erneta Shevroja. Përshëndetje Erneta. Përshëndetje Kostana. Cilat janë arsyet pra pse Kolliçi dhe Boçi kanë dhënë dorëheqjen? Dy deputet të Partisë Demokratike, konkretisht Luciano Boçi dhe Belind Kolliçi, pak minuta më përpara kanë dorëzuar edhe zyrtarisht dokumentin e dorëheqjes nga mandati i tyre. Nuk ka arsye tjetër veç se ajo se ata janë dy kandidatë të Berishës, përkatësisht për Bashkinë e Tiranës dhe Bashkinë e Elbasanit, pra janë pjesë e garës elektorale të 14 maj dhe në këtë mënyrë kodi zgjedhor detyron që kush ka mandat deputeti duhet ta dorëzojë. Atë, pasi çdo garues konsiderohet i papajtushëm me funksionet e tjera. Pra, kodi zgjedhor ka parashikime të qarta që ata të cilët mbajnë mandat deputeti duhet ta dorëzojnë atë në momentin që do të bëhen pjesë e garës elektorale të 14 majit ose atë për pushtetin vendor. Pra, dorëheqja nga mandati lidhet me arsyet e garës elektorale për pushtetin vendor të 14 majit. Dihet se kush do t'i zë vëndsoj më pas, apo është ende për t'u parë, për t'u përllogaritur nga listat? Në fakt, kujtoj vetëm sepse formula e zëvendësimeve bazohet tek parashikimet që ka kodi zgjedhor dhe kodi zgjedhor thotë që në rast se një deputet heq mandatin, ai zëvendësohet nga pasuesi i listës. Në rastin konkret për bashkinë për vendin e Belind Kolliçit është ish deputeti Aslan Dogjani, në fakt i cili ka qenë edhe pjesë e primareve pra për të qenë kandidat për bashkinë e Kamzës, por nuk arriti të fitonte atë dhe Arjan Hoxha është kandidat për këtë bashki, por aty ti linte drejta tashmë që të bëhet pjesë e garës, të marr mandatin që po lën deputeti Belind Kolliçi. Dakord, Arneta, ndërkohë dua të të pyes, a vazhdon mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike e thritur nga Enkelejda Libeaj edhe nëse ke informacion çfarë është diskutuar aty sot? Mbledhja prej gati 2 orësh është ende duke vazhduar. Në orën 14 Alibej ka parashikuar një mbledhje tjetër dhe presim që deri në atë moment të paktën të përfundojë. Nga informacionet që kemi marr, është mësuar që diskutimet janë ashtu si kundër edhe në mbledhjet e kaluara, pra ku secili jep variantin e tij se si Partia Demokratike Zyrtare duhet të dalë në zgjedhjet lokale të 14 majit me 61 kandidat për krye bashkiak apo me një listë vetëm për këshilla bashkiak apo duhet të gjendet edhe një alternativë e mesme, si kundër është ajo që të ketë vetëm kandidat për disa bashki dhe për të tjera jo. Pra, kryesia është ende në këtë diskutim, ndërkohë që deri në këtë moment, siç kemi mësuar, nuk ka një vendim. Ndërkohë siç e theksova, do kemi edhe një mbledhje të parashikuar në orën 14 me grupin e deputetëve dhe në përfundim të këtyre diskutimeve do të shohim nëse zoti Alibeaj ka arritur në një përfundim apo do të marr kohën maksimale, që është ajo deri të hënën për të arritur në një konkluzion se si do të dalë dhe njëherësh të publikoj dhe emrat e ti për garën elektorale të 14 majt. Mbledhja në Mosgaboj, të lutem më saktëso, po zhvillohet pas shpinës tënde, pra në vendodhjen e re të Partisë Demokratike, e cila është pra në kuvendit të Shqipërisë. Selia Zyrtare. Po, në zyrat që ai ka marrë për... Po, Selia Zyrtare ndodhet afër kryesisë së kuvendit dhe gjykatës kushtetuese. Janë disa zyra të cilat janë marrë me qira nga ana e Alibeajt për të organizuar zgjedhjet lokale. Pra e ngritur me funksionin e vetëm për organizimin në zgjedhjet lokale të Partisë Demokratike Zyrtare. Dakord. Erneta, faleminderit. Ishim me kolegen Erneta Shevroja. Kemi raportuar pra dorëheqjen nga mandatet e deputetëve të Belind Kolliçit dhe një tjetër deputeti. Do të shohim tani një ngjarje të rëndë që ka ndodhur paraditën e sotme. Do të shkojmë në Elbasan. Në fshatin Gjyr të njësisë administrative Hotolisht, një grua është goditur me sende të forta nga fqinji i saj. Do të lidhem tani me kolegen Edisona Skënderi, e cila do të përcjell detajet edhe dinamikën e kësaj ngjarje, çfarë ka ndodhur konkretisht.
Edisona, përshëndetje. Ju përshëndes, Kostana. Kemi një qërje të rëndë, po. Si është gjëndja në radhë të parë, të lutem më lejo të pyë, si është gjëndja e zonjës së lënduar? Na kanë ardhur në redaksin ton pamje, cila do t'i ndjekim bashk tani nga shenjat që ajo ka marrë në trup pas goditjes me sende të forta. Po, cila është një qërje e se ka dalë nga spitali, apo është ende në spital? Po, zonja e cila fatkeqësisht u dhënua gjatë paraditës së sotme, pasi ka marrë ndihmën e parë në spitalin rajonal të Librazhdit, është shoqëruar nga ta afërmit e saj drejt të komisariatit të policisë të Librazhdit, nga ku ka bërë edhe kallëzimin për shtetasin që ne e kemi të paktën paraprakisht si emrin që ka dhënë zonja si personin i cili e ka dhunuar, shtetasi Agim Faqa, së bashku me dy djemt e ti, si pas zonjës Vitorie Muçaku, e ka dhunuar, ndërko që ajo ka qenë duke kaluar në pronën si pas saj të sajën, dhe është dhunuar për shkak të një konflikti që ka pasur edhe më herët me shtetasin Faqa së bashku me dy djemt e ti, për shkak sa ta kam pasur një konflikt për ujin e pishëm. Ajo me njëherë pasi ka marrë ndihmën mjekësore, ka lënë ambientet e spitalit dhe ka bërë kallëzimin në policinë e Librazhdit, nga ku do të jenë forcat e rendit ato të cilët tashmë do të ndjekin ngjarjen dhe do të zbulojnë të vërtetën. Vitori Muçaku është shprehur se ajo ka marrë ndihmë të shumta pas konfliktit i cili ka filluar fillimisht në formë verbale dhe më pas ka përfunduar fizikisht, me njëherë pasi ka rënë ambientet e komisariatit policisë, ajo ka dhënë edhe një komunikat të shkurtër, ku përmes lotësh ka shprehur se është dhunuar, si pasaj deri më tani të pak të patrejtisht, nga të pak të tre peshkuj të cilët nuk pëtër fare, sa ju që një grua në mosh, që e kanë goditur të shkaktuar edhe lëndime të shumta në trup. Si që të duat edhe ju, Kostan, nga pamja që ju do keni mundësi të transmetoni edhe... Edisona, të kërkojmë ndjes të lutem, qëndro vetëm një sekund, aty ku je, për para se të vijojmë, ka kaluar, kam një lajm të fundit, që vjen, ka kaluar pra për gjykim inceneratori i Fierit, ku në fakt seanca ka qënë duke u shqyrtuar sot në gjykatën e posaçme, në ndërko do të përpishemi të lidhemi me kolegu Nërmal Via, i cili është në teren dhe kanë ndjekur seancën, kanë ndryshuar në fakt edhe akuzën për personat e marë të pandehur për inceneratorin, që është duke gjykuar dhe është vendosur tani, të pak në ky është edhe lajmi i fundit, ka kaluar për gjykim që është e inceneratorit të Fierit, ku kujtoj edhe njerë se nën akuzë për të janë Lefter Koka, Alqi Blako, Arben Dervishe dhe zyrtar tjerë, ndjekim bashkë këtë deklarat. Që kanë dalë në emër të ti, ka rezultuar të falsifikuara. Dhe me gjitha të, ne kërkuam papërdorshmërin e këtyre provave, përfshirë faturat, dhe asgjë nuk u morë në konsiderat, dhe më çuditshme ishte se ndonëse për këtë faturat kanë dalë të falsifikuara dhe ushtua një akuzë për Arben Dervishin për falsifikim, ndërkohë që për të pandehurin që unë mbroj, me faturat e falsifikuara u lanë fuqi të gjitha akuzat. Aktet e ekspertimit të kryera përveç me ekspert privat që kam kryer që në prill të vitit 2022, me të gjitha aktet e ekspertimit të kryera nga prokuroria në disa prej tyre, të cilat unë në një moment të dytë mund t'ja vënë në dispozicion në shtypit. Janë të provuara totalisht në mënyrë më ekstreme të falsifikuara dhe madje të falsifikuara edhe në mënyrë si që kanë konkluduar ekspertët, edhe me imitim, ose të vendosura mbi xham, dhe nuk gjendet asë një fatur tatimore e nënshkruar me emrin dhe mbi emrin si për të Arens Mërtezanit, që t'jetë shkruar dhe nënshkruar për ti. Për më tepër, duhet i them sot, me gjese ja kam bërë të ditur në seansë, në të gjitha seansë gjysore që janë zhvilluar këtu dhe unë nuk jam shprehur në njërë publikisht, unë mendoj dhe kam shprehur qartë asë në seansë, se prokuroria lidhur me një akuzë që ka vendosur për mashtrim, jo vetëm për klientin tim, por edhe për disa prej të pandehurve të tjerë, lidhur me pagesat që janë bërë për firmën italiane, e cila është fituese e koncesionit të zhvilluar në shtator të vitit 2016,
ka devijuar hetimet, sepse në bindjen time, si avokat dhe me eksperiencën që kam, rezulton se ka qenë detyrë, jo vetëm e klientin që umroj, për edhe të tjerve që të bëni këtë pagesë si afrofe, dhe ka qenë detyrë e administratorit të ri dhe e ministrit të ri që ka zvendësuar Lefter Kokën në vitin 2017. Që duhet, një minutë lutem, dhe duhet, jo, është devijuar hetimi, dhe kjo për mua është skandaloze. Ata që kanë kryer detyrën janë të akuzuar për mashtrim, ndërkohë që personet të cilët kanë thyer, kanë shkelur rregullin e koncesionit, që koncesioni duhet të zbatohet nga firma italiane që ka fituar koncesionin, dhe nuk ka asnjë akt në dosje, unë i kam parë të gjitha 182 fashikujt, nuk gjendet asnjë akt në dosje se kush e ka vendosur zvendësimin e firmës Energy Recuperation. Absolutisht nuk ka asnjë akt. Ndërkohë ekziston një vendim kur e kanë zvendësuar si ortak nga Lefter Koka, i cili thotë jam dakord që të zvendësohet ky si ortak, por me kushtin që ky person juridik të përmbushë koncesionin. Pra ai kishte detyrën që të sillte. Jo, nuk është procedurale. Jo. Ministri është i përfshirë në këtë afër të incidentit. Unë nuk e di kush ka qenë ministri në shtator, ju mund ta shikoni, nuk e di nëse është i përfshirë apo se mund mos ketë marr pëlqimin atij ministrit. Ministri kishte detyrën që të jepte pëlqim për zvendësimin e kryerjes së kësaj detyre. Nuk e ka bërë një gjë tillë, nga aktet nuk ka. A e kanë njoftuar ministrin, nuk të se di. Prokurori ka për detyrë që të verifikonte dhe ja kanë kërkuar që në fillim të verifikonte se kush është procedura që ka zvendësuar Energy Recuperation nga kjo çështje, nga ky projekt. Ajo ka fituar me provojnë që ka paraqitur së bashku me Klozian Zoton, kanë qenë dy firma të ndryshme. Kam edhe një pyetje, zoti Ibrahim Larë, thoni që me kanë ka bërë pesa ndaj komunës për saktë që nuk ka kryer me këto ka të gjithanshme. Unë po shkoj edhe më tej se kaq. Unë po them ka devijim të hetimit. Sepse po të ishte hetim për hetim të plotë të gjithanshëm, janë të gjitha akuzat. Nuk mund të ngrihet akuzë për të gjitha që janë ngritur ndaj klientit tim, në kushtet kur ati janë falsifikuar firmat dhe ajo nuk ka asnjë rol aktiv në të gjithë procesin që ka bërë. Nga dita e parë deri ditën kur është shkarkuar nga detyra. Ku pushua akuza nga të pandehurit? Akuza u pushua vetëm për një nga ato i cili me sa di unë u tha që është dënuar një herë me një vendim tjetër, për skën tjetër. Ndryshimet e tjera janë rikualifikuar. Urdhë? Për të tjerë, për pandehurit e tjerë nuk ka. Ato që u thanë dhe më parë, vetëm ndryshimi i kualifikimit, po jo pushim të akuzave, dhe për një që ka vdekur gjatë procesit. Po në lidhje me gjykimin e shkurtuar? Gjykimin e shkurtuar, gjykata nuk u shpreh, sepse unë ja bëra të qartë gjatë gjithë fillimit, që çështja duhet të kthehesh për plotësime, një minutë pra. Po ky ishte shkaku. Me qënë se qështja nuk u këtyre, nuk u plotësuan, nuk u përjashtuan provat e tjerë, si pas dispozitave procedurale, në kushtet kur i pandehurit që unë mbroj dhe një nga pandehurit e tjerë që ka qenë në procesin e tenderimit, nuk pranoj gjykim shkurtuar, atëherë nuk mund të pranohesh dhe kjo gjykatë nuk e pranoj gjykim shkurtuar, por aktin dhe kërkesat e personat e tjerë që bën kërkes për gjykim shkurtuar, ja ka kaluar gjykatës themelit dhe mund të shprejhet më tej. Faleminderit juve. Kemi ndjekur kështu deklaratën e zotit Ibrahim Larri, një nga avokatët e të pandehurve që janë marrë për çështjen e inceneratorit të Fierit, tashmë është vendosur, do të kaloj për gjykim kjo çështje. Unë lidhem tani me kolegun Ermal Via për të mësuar detajet. Përshëndetje Ermal, çfarë ka ndodhur në seancën e sotme? Ka qenë avokati Arenc Mërtezanit, i cili në fakt ka hedhur akuzat sa i takon prokurorist apo dhe hetimet të prokurorist në lidhje me klientin e tij, ku ai ka cilësuar në fakt se janë devijuar hetimet. Sa i takon proceset gjyqësor, gjykata në fakt ka pushuar hetimet për Robert Shabanin, duke i pushuar këto hetime me argumentin në fakt se ai është dënuar një herë për këtë vepër penale. Ndërsa sa i takon personave të tjerë të përfshirë, si Kundërjani, ish-ministri i mjedisit Lefter Koka, ish-deputeti Alçi Blako dhe Arben Dervisha, i cili sinën kolaudatorit të punimeve, tashmë gjykata ka kaluar dosjen për gjykim, ndërsa në lidhje me kërkesat e avokatëve të personave të pandehur, bëhet fjalë në fakt kërkesat të cilat janë shërtuar, do të shërtohen në gjykatën, në seancën e gjykatës së parë, pra pritet që në seancën e parë të themelit të shërtohet dhe kërkesa për gjykim shkurtuar. Edhe pse avokatët mbrojtës i kanë kërkuar gjykatës fillimisht pushimin e akuzave, gjykata në fakt ka bërë vetëm rikualifikim apo saktësim të akuzave, sa i takon fillimisht
është akuzës të ngritur ndaj ish deputeti socialist Alçi Blako, ku edhe pse ai është akuzuar për korrupsion të zyrtarëve të lartë, ai tashmë do të vazhdojë të gjykohet me akuzën e korrupsionit të zyrtarëve publik dhe jo të zyrtarëve të lartë. Në lidhje me personat e tjerë, si kundër janë edhe deputeti, më saktë ish ministri i mjedisit Lefter Kokaj, do të përballet me akuzat e korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë, shpëdorim detyrës dhe pastrimit të parave. Atë tashmë do të jetë gjykata e shkallës së parë, pra seanca e parë e themelit, që do të vendos në rast se do pranojnë akuzat apo jo. Dakord, Ermal. Faleminderit për këto detaje. Do të lidhemi përsëri bashkë nëse do të kemi reagime apo zhvillime të tjera nga kjo ngjarje. Do të rikthehemi tani me kolegen Erneta Shevroja, do të lidhemi sërish nga selia e përkohshme e Partisë Demokratike, ku pak më herët në lajmin e parë të këtij edicioni të Shqipëria Sot përsollëm informacionin se dy deputet të Partisë Demokratike kanë dhënë dorëheqjen për shkak se kandidojnë të dy për zgjedhjet vendore të 14 maj, ndërkohë sot për më se 2 orë është mbajtur mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike e thëritur nga Enkeleda Libeaj, ku patjetër është diskutuar lista e kandidatëve për zgjedhjet e 14 maj, ndërsa tani në vjen në redaksi një lajm i fundit se mbledhja ka mbaruar, do të jetë kolegja Shevroja e cila do të na përcjell detajet e fundit. Atëherë presim, ndërkohë që presim që kolegja Shevroja të bëhet gati për lidhjen direkte, unë do të rikthehem tek Edisona Skënderi nga Elbasani për t'ju rikthyer edhe një herë ngjarjes së rëndë të shënuar sot në Librazhd. Edisona, ndjes të lutem për pritjen, po ka patur një fluks informacionesh të fundit. Atëherë edhe një herë të lutem, zonja është në gjendje të mirë shëndetësore, por a është ke arritur të mësosh ose të paktën policia apo fqinjtë të saj ke arritur të pyesësh ti konkretisht aty çfarë, cili ka qënë motivi i kësaj ngjarje të rëndë dhe të shëmtuar që ka ndodhur sot. Tre meshkuj, tre burra, pra Agim Paça, bashkë me dy djemë të ti që dhunojnë një grua. Po, Kostana, si që thate dhe ju, ngjarja është duke u hetuar aktualisht. Policia sa po ka marrë në fakte dhe kalzimin nga zonja Muçaku, e cila ka dhënë edhe detajet se si ka ndodhur ngjarja e rëndë, ku ajo u dhunua barbarisht nga tre meshkuj. Identifikimi deri më tani është bërë të paktën vetëm për babain e dy djemve, i cili deri në këto momente, sipas dëshmisë së dhënë nga zonja, është identifikuar si shtetasi Agim Façia. Ngjarja ka ndodhur për shkak të një debati që ata kanë pasur për ujin e pishëm. Duket se ka qenë një debati vazhdueshëm për rrjedhën e ujit të pishëm mes të dyja familjeve, të cilat jetojnë në të njëjtin fshat, në fshatin Gjyrë të Njësisë Administrative Hotolisht të Bashkisë së Librazhdit, aty ku ka ndodhur edhe incidenti i rënd, ku mbeti e lënduar me plagë të rënda në trup edhe zonja e cila është në mosh në fakt, por fatmirësisht lëndimet që ajo ka marrë nuk i rrezikojnë jetën, pasi ka marrë ndihmën e parë mjekësore në spitalin e Librazhdit, ka lënë ambientet e spitalit për të shkuar më tej në polici nga ku ka bërë edhe kalzimin. Si që thash edhe pak më sipër, është grupi hetues i cili është aktualisht, sipas informacioneve më të fundit që ne kemi, është duke pyetur edhe personat që kjo shtetase i ka akuzuar tashmë si dhunuesit e saj, dhe do të jetë në përfundim policia e Librazhdit ajo që do të bëjë zbardhjen e plot të rrethanave të ngjarjes, dhe në përfundim, nëse mbi këtë shtetas do të vërtetohet edhe fajësia që ai ka bërë, pa dyshim që do të shoqërohet edhe në komisariatin e policisë së Librazhdit për sqarime të mëtejshme. Deri më tani mungon një komunikat zyrtare nga policia e Librazhdit, por që paraprakisht këto janë informacione gjithmonë bazuar në dëshminë që zonja ka dhënë pasi është paraqitur fillimisht në spitalin e Librazhdit dhe motej në deklaratën e saj në komisariatin e policisë e Librazhdit, nga ku ajo është larguar vetëm pak minuta më parë në shoqërinë e të afërmve të saj. Zonja është nisur për në ambientet e shtëpisë së saj, nga ku do të presin në fakt edhe përfundimin e hetimeve. Dakord, Edison, faleminderit. Kjo është zonja, ja e shohim një sekond para se ta mbyllim bashkë. Është dhunuar, e theksoj edhe njëherë, është dhunuar nga tre burra. Pra, është dhunuar nga një zotri dhe dy djemët e tij, një grua
në fshatin Xhyr të njësisë administrative Hotolisht. Fatmirësisht zonja është shëndetshme, është mirë, ka dalë nga spitali, por këto janë pamjet e plagëve që ka marrë pasi tre burra nuk e kanë kursyer duke dhunuar atë me sende të forta. Dakord, e mbyllim këtu lidhjen me kolegin Edisona Skënderi nga Elbasani dhe nga Librazhdi, pra ku po raportonim këtë ngjarje. Në fakt, do të shohim tani të tjera zhvillime. Është një 28 vjeçar i cili është vënë në pranga pasi ka tentuar të kryente një vrasje. Ai është Donald Petrani, të cilit i është sekuestruar një Kalashnikov, që sipas informacioneve ai lëvizte i lirë në makinën e tij, në automjetin e tij bashkë me Kalashnikovin. Por do të jetë Elton Nika që do të na sjellë detajet. Përshëndetje Elton. Përshëndetje Kostana. Është parandaluar një atentat. Është mësuar se çfarë kishte në mendje, çfarë plane kishte 28 vjeçari Donald Petrani? 28 vjeçari është ndaluar nga policia e Florës, ndërsa hetimet janë duke vijuar. Në fakt, burimet e policisë, por edhe informacionet e policisë në rrugë zyrtare kanë qenë shumë të rezervuar, referuar ngjarjes në fjalë. Është konfirmuar që 28 vjeçari dyshoi se mund të kryente një atentat në qytetin e Florës, ndërsa momentin e arrestimit Donald Petanit ose Ali Muçaj, 28 vjeç, i sekuestruar në automjetin e tij dhe një armë tip Kalashnikov me të cilin lëvizte. Ndërkohë që në procedim penal janë tashmë edhe dy 17 vjeçar, këta të fundit akuzohen për mos hallëzim krimi. Nga policia e Florës, të paktën edhe nga informacioni që kemi kërkuar, marrim gjatë paraditës së sot me referuar këtë ngjarje, e pashë edhe pak më parë Kostana që informacioni ka qenë shumë të rezervuar, hetimet janë duke vijuar, për shkak të hetimit, paktën siç konfirmohet edhe nga policia, nuk bëhet e ditur ngjarja apo personi që mund të ishte objektivi 28 vjeçar. Ky është Kalashnikovi, e shohim bashkë këto pamje, ndjestoni. Kalashnikovi kapur në automjet. Janë arrestuar dhe dy shok, ndaluar dhe dy shok të ti? Pra kanë qënë tre djemë, në mos gaboj. Janë në procedim penal, 2-17 vjeqarë, për vetë faktin që janë në moshë 17 vjeqarë, në moshë 17 vjeqarë, ata do t'jenë në procedim penal me akuzën për mos kauzim krimi. Nërko që për 28 vjeqarin, tashmë është bërë arrestime ti, janë duke pijuar hetimet, pritët mërët edhe në kryetin 28 vjeqari për të zbardhur më shumë detaje rreth asaj se çfarë pritet ndodhte në qytetin e Florës. Por ajo, të paktën çfarë është konfirmuar nga policia, lidhet me faktin që është parandaluar një ngjarje e rëndë kriminale. Normalisht në ditët në fillim, Toni, të lutem, ndjes më duhet ta ndërpres, shkojmë me një zhvillim të fundit, është duke folur avokati i Alqit Blakos, ndjekim bashkë. Për miratimin ose jo të kërkesës procedurale të gjykimit apo të rritë të gjykimit shkurtuar. Në koncept të ligjit, ju duhet apunit në seancë para prake të kërkesë. Atë në seancën para prake dhe në gjykatën e themelit. Faleminderit. Dakor, të gjithë deklaratën e Sokola Zizat, pra avokati i Alqi Blakos, ish deputet Partisë Socialiste akuzuar për çështjen e inceneratorit fier, do ta ndjekim në motej, më tutje, edhe do të presim edhe kolegun Ermal Vjet na sjell detaje. Atëherë Toni, dhe njëherë, kush është ky person? Ka precedent të mëparshëm penal? Të paktën deri në këtë moment nuk konfirmohet që ka patur precedent penal. Deri në këto momente. Gjithsesi, janë informacione të cilat e rifeksojnë, vetëm shumë të rezervuara nga policia e Florës. Ndoshta referuar dhe faktit se kishim të bënim para një ngjarje të rëndë, para një atentati të mundshëm nga 28 vjeçari, nga një personi për të cilin janë duke vijuar hetimet, ndoshta për të marrë vesh se kush ishte personi apo se cili ishte shkaku që do të kryej edhe ky atentat në qytetin e Florës. Pa dyshim që do të merren një informacion edhe nga 17 vjeçarët të cilët janë tashmë në procedim penal, do të pyeten edhe ata rreth asaj se çfarë pritet ndodhte në qytetin e Florës, ndërkohë që 28 vjeçari tashmë do të kalojë përpara grupit hetimor, por edhe para prokurorisë për të dhënë më shumë detaje dhe informacione rreth asaj që pritej të kryente në qytetin e Florës, duke pasur parasysh faktin që lëvizte i armatosur pikërisht me armë Kalashnikov dhe ishte për para kryerjes një krimi të paktën si pas konfirmimit zyrtar të policisë të Florës.
Dakor, Toni, të falenderoj për detajet, për këtë ngjarje. E mbyllim këtu lidhjen me kolegun Elton Nika nga Vlora, pra ku është parandaluar një atentat dhe është vënë në pranga një 28 vjeçar, ndërkohë po procedohen në gjendje të lirë dy miqtë e tij. Tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish në Shqipëri sot me të tjera zhvillime. Rikthehemi në Shqipëri sot me një lajm të fundit, është vendimi për shkarkimin nga detyra të kryetarit të bashkisë Bulqiz Lefter Alla, i cili aktualisht është lënë në masën arrest në Burg. Në mbështetje të neneve 100 dhe 115.1 e kushtetutës për vetë qeverisjen vendore të ndryshuar me propozim të ministrit të brëndshëm Këshillit të Ministrave ka vendosur shkarkimin nga detyra për shkak të shkeljeve të rënda të kryetarit të bashkisë Bulqiz Lefter Alla. Ky vendim hyn më njëherë në fuqi sapo të botohet në fletoren zyrtare nga ana pra vendimi firmosur nga ana e kryeministrit Edi Rama. Ai është Lefter Alla, kujtojmë, është lënë tashmë në Burg dhe akuzohet për shpërdorim të detyrës, abuzim me fondet dhe tenderat. Ndërkohë, ndrojmë temën e informacioneve, do të shkojmë tani të shohim bashkë një tjetër zhvillim që vjen sot nga Gjirokastra, një 37 vjeçar i cili shpërndante lëndë narkotike heroin dhe kanabis në doza të ndryshme, është arrestuar sot nga policia e Gjirokastrës. Detajet do të sjell live kolegu Lidon Berberi. Elidon, përshëndetje. Përshëndetje. Kush është 37 vjeçari dhe sa doza janë sekuestruar aty? Çfarë drogra shpërndante? Atëherë konkretisht bëhet fjalë për shtetasin Arbër Maliqi me banim në qytetin e Gjirokastrës, i cili tashmë është i arrestuar nga efektivët e policisë vendore të Gjirokastrës. Kanë qenë informacionet e siguruara në mënyrë operative ato që kanë vendosur në lëvizje specialistët e sektorit kundër lëndëve narkotikëve, të cilët në bashkëpunim edhe me efektivët e veripartit Shqiponia kanë bërë të mundur ndalimin e 37 vjeçarit, i cili në momentin që është kryer ndaj tij edhe kontrolli fizik, i janë sekuestruar 73 doza heroin dhe disa të tjera kanabis sativa, të cilat ishin gati për tregtim. Sipas informacioneve të marra, bëhet me dije se ky shtetas është ndaluar në vendin e quajtur Katrori, emër të cilin ka dhe ky operacion i zhvilluar nga efektivët e policisë Gjirokastrës. Dhe edhe më parë, ky vend, pra vendi i quajtur Katrori, ka qenë problematik sa i takon pikërisht kësaj pjese ku jo vetëm mundësohet tregtimi i lëndëve narkotike, por njëherazi edhe konsumi i tyre nga shtetas të cilët janë përdorues të lëndës narkotike. Po çfarë është bërë për këtë zonë? Pra, ka prezencë të policisë, ka kontrole të rpasershme? Çfarë ndodh aty tani, pasi me qënëse është evidentuar që është një zonë problematike? Për fat të keq, është një zonë e cila është edhe mjaft e populluar, pra ndodhet në mes të lagjes më të madhe në pjesën e poshtme të qytetit, në lagjen 18 shtatori, dhe kemi disa bloqe pa pallatesh që rrethojnë pikërisht këtë vend që quhet Katrori, dhe sigurisht kanë qenë edhe më parë sinjalizime të vetë banorëve, të cilët kanë bërë të mundur që efektivët e policisë ta mbajnë nën kontroll dhe nën monitorim këtë pjesë, ku dhe tashmë 37 vjeçari Maliqi është arrestuar pikërisht në këtë vend. Ndërsa është bërë e mundur si që thash sekuestrimi i lëndës narkotikëve dhe po punohet dhe po hetohet akoma më gjerë, në qoftë se do kemi edhe persona të tjerë të implikuar në këtë ngjarje. Po, e kuptoj. Dakor, Elidon, nëse do të mësosh informacione të tjera, të lutem të na i përcjellësh në mënyrë që ti transmetojmë më njëherë. Faleminderit. Ishim me kolegun Elidon Berberi nga Gjirokastra. Ndërkohë, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, ka zhvilluar një takim me policët bashkiak, ai tha se besimi tek policia është rritur, do të ndjekim bashkë fjalën e tij. Të jap vetëm një statistik nga policia bashkiak. Ne në vitet 2011-2014, sipas statistikave të vetë Bashkisë Tiranës, kemi pasur mesatarisht në vit 4600 raportime të adresuara. 4600, rreth 10-15 në ditë. Sot jemi në situatë ku mesatarisht në vit
ne kemi 117.000 raportime të adresura 25 herë më shumë se që adresoheshin më përpara. Kjo do të thotë ka 25 herë më shumë besim, ka 25 herë më shumë korreksi dhe ka 25 herë më shumë zgjidhje për çdo raportim dhe çdo shqetësim qytetarëve. Sot jemi në një situatë ku të bjerë termometri 90 gradë, menjëherë policia bashkiake do të adresoj dhe menjëherë do shkoj ekipi i shërbimit social që atë person nuk ka rëndësi nëse sa ka dal nga burgu, nëse ka pasur një konflikt në familje, nëse vjen nga Tropoja ose nga Tepelena, po ishte në territorin e bashkisë të Tiranës, do ketë një vakt të ngrohtë, do ketë një shtrat të ngrohtë, do ketë një dush të ngrohtë e do ketë një zemër të ngrohtë që ne ta trajtojmë me respekt se është njeri. Unë them që detyra juaj është që të bëni punën që keni marrë përsipër dhe të nderoni uniformën e policisë bashkiake, e zjarfikses, e IMT-s, e financave, e UKT-s, e Agjencisë Mbrojtjes së Konsumatorit. Kjo është detyra juaj. Jam i lumtur që duke filluar nga data 1 prill do të fillojë rritja e rrogave. Edhe porosia e kryeministit është që të reflektohet piramida e pagave, duke qenë se arritur pagat minimale do të thotë që shtysa do të shkojë në të gjitha nivelet e pagave. Kjo do të thotë përfshi dhe pagat e zjarfikësve që ka qenë një nga komunitetet më diskriminuara. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të vizitoj Tiranën ditën e diel, ku do të takohet me kryeministrin shqiptar Edi Rama. Dy kryerët e qeverive do të bisedojnë për marrëveshjen e Ohrit, në një kohë që presioni ndaj Kosovës është rritur ndjeshëm. Për detaje nga takimi i dy kryeministrave shqiptar do të na njohë më tej e në ditët në vijim kolegja jone Siona Konomi. Gjithsesi Këshilli Evropian ka përshëndetur marrëveshjen mes Kosovës edhe Serbisë të arritur në Ohër dhe u ka bërë thirrje palëve që të nisin sa më shpejt zbatimin e saj. Në një bashkëbisedim me Institutin Mbretëror të Çështjeve Ndërkombëtare në Londër, kryeministri Edi Rama ka folur sërish për emigrantët. Në retorikën e tij theksoi se askush nuk mund të ndalet me forcë për t'u larguar nga vendi për një jetë më të mirë. Marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Britanisë së Madhe, kryeministri Edi Rama ka vendosur t'i përcjellë edhe një herë përmes batutave në një bashkëbisedim në Chatham House. I njohur ndryshe si Instituti Mbretëror i Çështjeve Ndërkombëtare, Rama, me një retorik ironizuese, u ka bërë thirrje britanikëve se në rast pushtimi nga Rusia, duhet të udhëtojnë në Shqipëri për të shpëtuar nga Putin dhe Braverman. Nëse rusët do të pushtojnë Britaninë, ju e jeni tek ne do t'ju mbrojmë nga Putin dhe nga Suela Braverman. Kjo është e sigurt, do t'ju mbrojmë. Duke u ndalur tek largimi i të rinjve, kreu i qeverisë u shpreh se ai në asnjë mënyrë nuk do të ndalojë ata të largohen, pasi jetojmë në një vend demokratik. E di që nuk është korrekte për mua, por nuk u them njerëzve që duhet të rini këtu, sepse këtu është vendi juaj, kur isha i ri, nuk mund të largohesha nga vendi. Por sot ajo për të cilën luftova është që Shqipëria është një vend i lirë dhe mund të lëvizësh kudo. Si tu thuash njerëzve që ndroni këtu, pasi këtu e keni vendin? Jo, nuk u thua njerëzve ardhmja është e ndritshme, rri këtu me mua. Por jo, nëse do të largohesh, largohu, nëse do të qëndrosh, qëndro. I pyetur se përse largohen shqiptarët nga vendi, Rama u përgjigj. Po kemi pasur rritje, por jo aq të jashtëzakonshme. Jo aq për të bërë Tiranën Londër, apo kuksin Berlin. Nuk mund t'i ndalosh të rinj që janë në zonat të thella, pavarësisht gjërave që atyre u mungon. Nuk u mungon iPhone-i, TikTok, Kim Kardashian, po ata duan të shkojnë atje ku Kim ndërtoi suksesin e vet. Tërheqja e tyre për vendet që sipas imagjinatës së tyre mund të ofrojnë gjëra që asnjëri nuk mund t'i kundërshtojë. Me një ton po aq ironik, kryeministri shqiptar foli edhe për procedurat e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Rama u shpreh se këtë as Bashkimi Evropian dhe as ne nuk e dim, por shtoi se BE është një federatë e egosh. Të antarësohemi në BE, po më kërkoni të shoh globin e kristalit, të parashikoj të ardhmen që është e pamundur, edhe BE nuk e di këtë, ne nuk e dim. Pjesa e thjeshtë dhe më e vështirë është se duhet të bëjmë detyrat tona të shtëpisë, tha kreu i qeverisë.
Ndërsa tani flasim për Partinë Demokratike, për situatën aty, folin në ABC News, ish presidenti i Republikës së Shqipërisë Bamir Topi, i cili i tha koleges gazetares ABC News Elisa Gjerani se PD është në gjendje të mjerueshme. Topi theksoi se vetëm një gjenerat i re mund të shpëtojë nga fundi këtë forcë politike. Në këto kohë të vështira të tjetërsimit të personalitetit të politikanëve, që i shef herë këte, herë ande, poshë, lartë, majtës, djathës, mundohen të ruaj strukturën time, se tek e fundit çdo një qëndron mbi kombët e vetë. Problemi është që sot, fatkeqisht, ka një gjendje të mjeruar të Partisë Demokratike. Nuk është dita e parë, apo hera parë që unë shprehem për këtë punë. Se përgjithsisht për një politikan, për një njeri që ka qenë në majën e shtetit, duhet të ketë arsye për t'i thënë gjëra dhe për t'i parashikuar, për t'i thënë në kohë. Kur unë kam folur vite më parë, eksaktësisht 15 vite më parë, kam parasysh nevojën që ky vend të qarkulloj. Duhet qarkulloj elita. Pse, duke mos qarkulloj elita, ne kemi një lloj kalcifikimi të elitës politike që nëse do e quaj elit, por dhe atyre që drejtojnë partitë politike, i kemi prej vitesh, pa fund. 30 vite janë shumë. Pra nevoj kanë të gjitha vendet që të rigjenerojnë. Ndërsa kombëtarja e Shqipërisë ka prezantuar fanelat e reja me të cilat do të luajnë në eliminatoret Euro 2024 duke nisur nga ndeshja 27 marsit kundër Polonisë. Fanela e parë, pra ajo e ndeshjeve në shtëpi, do t'jetë kuqe, është kjo që shohim bashkë, ajo e transfertës do t'jetë bardhë dhe uniforma e tretë do të ketë ngjyrën e zezë. Por, stili edhe grafika novatore është kombinuar me simbolet e rëndësishme të historisë edhe të traditës. Shqiponia dukrenare, që përfaqëson identitetin e një populli, guximin edhe vlerat e tij, është motivi grafik dominues në fanellat e reja të kombëtares. I fortë dhe i qartë është edhe mesazhi në mbështetje të mjedisit, pasi uniformat janë realizuar tërësisht nga Ecofabrik, një material ky i përbër 100% me plastik të riciklueshme. Në pjesën e pasme të qafës, në kornizën e jashtme, është qëndisur Albania me ngjyrë të bardhë, ndërsa në pjesën e poshtme të fanellës ka një shiri të brëndshëm të personalizuar me mbishkrimin e përsëritur Ti Shqipëri më jep nder. Kështu kemi ardhur në fund të Shqipëria sot. Më lejoni t'ju kujtoj që të vizitoni faqen tonë zyrtare abcnews.al për të informuar në kohë reale për gjitha zhvillimet nga vendi, rajoni dhe bota, por edhe shumë informacione të tjera që gjenden brenda faqes tonë zyrtare të webit. Gjithashtu ju ftoj të ndiqni transmetimet tona të drejtpërdrejta edhe në radion tonë në valët 105 FM. Bashk ndajemi këtu. Faleminderit.